Shqipëria rezulton të shteti më i varfër në rajon pas Kosovës. Të dhënat e publikuara të renditjes së shteteve të botës nga më e pasura tek më e varfëra tregojnë pikërisht këtë renditje. Vendi ynë pozicionohet në 90 në botë me 13.964 dollarë të ardhura për çdo banor. Ndërsa Kosova rezulton në vendin e 105, por me të njëjtë të ardhura për banor si Shqipëria. Në rajon Malizi kryeson si vendi më i pasur me PBB më të lartë për frym bazuar në barazinë e fuqisë blerëse i cili renditet në vendet të 69 në botë me 24.878 dollarë të ardhura për banor. Më pas vjen Serbia dhe Maqedonia Veriut, të renditur në vendin 72 dhe 78, ndërsa Bosnjë-Hercegovina në këtë renditje qëndron në vend të 88 me 17.471 dollarë për frym. Shqipëria dhe Kosova, si më shumë vendet të botës, po përballen me rritje të inflacionit, që ka nisur me pandemin COVID-19 dhe ka marrë zhvillim pas shpërthimit të luftës në Ukrainë. Si pas renditjes, vendi më i pasur në botë është Luksemburgu me PBB për frym bazuar në barazinë e fuqisë blerëse deri në 120.694 dollarë. Vendi i dytë më i pasur është Singapori, ndjekur nga Irlanda dhe Katari. Ku vijojnë dhe vende si Zvicra, Emiratet e Bashkuara Arabe, Norvegjia dhe Shtetet e Bashkuara në vend të 7 me 76.027 dollarë për frym. Por vendet të cilat renditen më të varfrat në botë janë Burundi, Sudani i Jugut, Somalia, Nigeria, Republika e Kongos dhe vendet e tjera afrikane. Të dhënat e fundit të Instat tregojnë se shkalla e papunësisë në vendin tonë është rreth 11.3%, ku një pjesë e mirë janë ekonomikisht jo aktive, që do të thotë se nuk janë të punësuar, as të regjistruar dhe as nuk kërkojnë punë. Ndërsa në Kosovë, sipas ASK-s, nga mbi 1 milion qytetarë në moshë punë në Kosovë, mbi 350.000 janë të punësuar, ndërsa mbi 120.000 janë të papunë. Norma inflacionit në vendin tonë u rrit me 7.5%, ndërsa në Kosovë, sipas ASK-s, në muajin e kaluar është rritur me 14%, në krahasim kjo me periudhën e një viti më parë.